pra, për, Ilir Metën për të kryuar e, idenë se po e mbështet dhe nuk e ka fituar dot këtë. Ilir Metën e presin ditë vështira, edhe pse gjatë verës e kemi par komodre hatë në palestër, me masën e tjene peldje, ngjyra, uje, ku digjon, pra po meret me natyrën. Kjo është për të kamufluar atë se çfarë realisht e pret, vetëm Metën nuk e dekriptoj dot, do të thënë të kesh zgjedhje për para, të kesh halle me drejtsinë, dhe të gjemosh, do të thënë, gropat e ujit, kudo që janë në Shqipëri, për të reguar që unë jam në regull, a i qoftë, bëm vaki ka edhe në regull, se me baba mundin më këtë mësuar diçka që mrekullit edhe ndodhin, kështu që... Shumë shkur për Lulzim Bashër, me gjithse nuk e shumë dëshirë të flasësh për të, vetëm këtu nuk kam që atëm, shkur të farë për Lulzim Bashër është në baroj. Ta në vëllim e këtë batut këshu. Denis, falenderoj shumë për bisedë dhe gjithmonë kënajsi. Falenderoj edhe ty. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, sërish pas pak bashkë.